Edicioni 12 i festivalit takimi muzikor mes dy botëve pati ndalesën e radhës në kryeqytet, aty ku mbrëmjen e së shtunës u dha koncerti një shekull me muzikën greke. Për kënaqësinë e ardhshëve dhe të dashamirësve të muzikës së kultivuar greke, interpretuan mezzo-sopranoja e famshme greke Elena Maragu dhe pianistja e mirë njohur Agapi Triantafilidis. Në nisje të këti koncerti, ambasadorja greke në Shqipëri, zonja Eleni Surani, vuri theksin tek forca e muzikës për të bashkuar popujt. Tha mas taksideqshun se enën e orën e ellinikis muzikis. Në dimë në tyre në do bëjmë një rutin, një rutin muzikor me muzikën greke për një shekuj, duke është juar këmë që i ka rezistuar të posë, të cilat i mundojmë edhe sot e kësaj dite. Dhe këto këmë janë bërë këmë klasikë të personalit. Kënaqësinë e performimit para ardhshëve shqiptare shprehen edhe dy artistët grekë, të cilët të premten performuan edhe përpara publikut vlonjat, po në kuadër të festivalit muzikor Takim mes dy botëve. Ky festival më herët ka patur dhe një ndalesë në Gjirokastër dhe një në Shkodër, ku kanë performuar grupe dhe artistë të huaj dhe shqiptar. Takimi muzikor mes dy botëve që prej 12 vitesh sjell emrat më të shquar jo vetëm të muzikës shqiptare operistike dhe ata të traditës, shumë prej të cilëve me famë ndërkombëtare, por edhe artistë dhe grupe shumë të njohura nga Ballkani e më gjerë.